Ne jemi Komisioni Sigurisë, por në fakt siguri në këtë vend nuk ka. Edhepse në fokus ishte projekt buxheti i vitit 2022, Komisioni i Sigurisë është përfshirë në debate për vrasjen makabre të 8-vjeçarit Mateo Vasiu nga fshinjë i tij. Deputeti Demokrat Ferdinand Xhaferaj gishtin e tregoi nga qeveria, por pa hequr përgjegjësinë edhe nga vetja. Dhe ku është polici? Ku janë ato qindra milion lekë që janë dhënë për policimin komunitet? Ku është shërbimi provës? Ku është shërbimi social? Der kryeministri e thot ngjarje që të lëm pa fjalë se s'ke bër punën. Është detyra jon si komision sigurie. Ti kërkojmë informacion drejtorisë policisë Fierit. Sa herë ka shkuar inspektori policisë? Ta jo familje dhe ta jo rrugicë me 10 probleme. Pra këta janë ngjarje që dhe ne si komision kemi përgjegjësinë e duhet jemi të gjithë duhet na vi turp. Për Enkelej Dalibejain, mungesa e ministrit të brendshëm është e papranueshme. Unë shoh totalisht papërgjegjshme faktin që se kemi ministrin sot. Me propozim të Komisionit të Sigurisë, Xhemal Qefalia ora dakord që në mbledhjen e radhës të këtij komisioni të thirret në dëgjes drejtori i përgjithshëm i policisë. Drejtori i përgjithshëm i policisë të vi të raportoj sepse është nga rastet që mund të parandalojë. Mes debatesh për këtë ngjarje, Komisioni i Sigurisë miratoi me votat e mazhorancës në parim projekt buxhetin e vitit të ardhshëm.